Bukur e kemi filluar kështu këtë ditë me lojme të mira, me pipin e poze, në imaginatën e fëmijëve. Es po largohem edhe shumë prej fëmijëve, akoma kemi punë sepse kemi një vajzë shumë të rinë në mosh, e cila pavarësisht moshës, siç po shihni këtu na e ka mbushur tavolinën me mirënjohje, me çmime të shumta sepse është një artiste e rinë në mosh, po që ka realizuar mjaft shumë këngë të bukura me neve sot, është Rina Uka. Mirëmëngjes Rina, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Faleminderit shumë që e pranuam ftesën. Faleminderit dhe juve. Rina, çush je? A ke pritur më shumë sot ajo? Jo. A gjithë shohësh këtu mëngjes herët? Po. Bravo, Rin. Rin, në cilën klasë je? Në gjashtën. Vetë 12 vjet i ka Rina. Edhe ke qëtu? Po. Do më dhe në krej qëto mirë njohje, hala i kemi edhe këto do certifikata se nuk na... Së në zekja ne. Me cilën një është mësë shumë të krenuar, Rina, me cilën lavdat, me cilën mirë njohje. Me gjitha, bravo. Rina, kur janë njëse, që janë njëse me muzikë? Që janë njëse me muzika, e më banë men atë momentin që ke thonë, une për du më bëllë këngëtare? Kur kemi qenë në klasën e 5, në fund për fundimit të klasës 5, kam dasht një dedikum susës një këngë. Edhe nga të kam fillu të mire me muzikë, ku këngën e parja kam kushtu mësusës time. Teksin, kush e ka shurë ju? Unë. What? Kësa, Mira, të kujtohet pak ndë një pjesë e refrenin dështa? Po. Qysh është, ta më në shmentohet? O, ku të kemi ty, majmë mësusja jonë, ku gjithë mund t'i në ndryqonë. Fjallë tua, aqë të mbla do t'jenë, në zemra tona për gjithmonë. Fantastik. Moment si këto, gjithë thamë që si jënë bomë susa. Sa lavdata t'i marin, sa kongë, sa poezit. E që shu binde rinë se onë e kom për veti, i kom dy vajza, di që shka si la mënura me ma. Apo dëni naj kongë, di qka pak më shprejmë dëni, nështë e ka naj talent mu bo artiste, por nuk kanë qefë. A ke pas problem do njerë kamerën ose fillimet, a e mbanë me në kërë ke bo edhe parashqitjen e parë, ndër shtanë publik? Në fillim kam pas emocione, po pas taj kam fillu më mësu me skenën, edhe tani kam emocione, por jo të shumë ta se në fillim. Kush t'ka shty mas shumë të rrët realizimit kongëve, pjesë marjeve, se shumë video në YouTube, që smujta gjitha mi për cjellë, po shumë bukra këtë. Për krahjen më të madhe, kam pas nga familja ime dhe mësuesja që falenderoj shumë, ndërsa që të vazhdoj me muzikën, inspirimin më të madhe, kam pas nga mësuesja, sepse gjithmonë më ka thënë, je e aftë për të bërë atë gjë, atë muzikë që ti do. Që ka emrin mësuesja ime? Sebahate Sopjani. Sebahate, atë e përshëndesim, zonja Sebahate. Përshëndesim shumë. Edhe në Kong është, e ke përmende emrin e mësusës Sebahate, edhe në Kong, dhe kjo e lem të mirë mësuesja jo, në tash atë mërë madhe për mësusën. Më karo fati që edhe mutra është ajo, andaj e takoj gjithë dhe ditë. Sa mirë. Ok, dhe më thonë nuk ka kështë largë për e mësusës, edhe për një kohë këgja të gjatë. Mirë, Rina, për muzikë nga tregove. Nga tregove, i ki të mundon tri kongë. Familja ime, Lam të mirë mësuesja jonë, edhe Urime Kosovë. Po. Të tri atë kongë i ke bëti, ke shkrujt, apo... Po. Të tri atë i ke bëti? Po. Bravo. A më nëshme e halëzu pak për shtu qimimet? Ka të tri atë pyti cila është pak ma e veçantit e se cila. Unë bëkom qef me ditë qa ke fitu qëtu. Qa ke fitu, cilën e ki kështu ma. Qa të një në gostivarë? Në gostivarë e kam marrë qmimin e tretë, ku është edhe ajo aty për para. Po, teksti ma i mirë, qmimi Grand Prix. Me cilin kong? Me këngën familja ime ku marrë që e faktu. Familja ime, po me interesën që është po arrinë mi shkru tekstet, rinë. Inspirimin për mi shkru tekstet e kam për shambull jam në një vend edhe nga ty më vjen dërmend një gjë edhe e marrë inspirimin do me thonë nga i vend. Për shambull nëse jam në një vend me djel, atëherë unë e marrë inspirimin për djelin. Vazhdoj shkruaj, pas taj më vonë, i shikoj edhe njëherë, i ndërthur fjallet prapë, edhe deri sa të del një tekst i mirë. Bravo, po me interesën teksti i kongës familja ime. Qka përmbojnë, qfar...
e përmban dashurin që kam për familjen, sa janë të vlerëshëm ata për mua dhe për përkrahjen që më kanë dhënë gjatë këtij rrugtimi. Ina, po, ke marrë pjesë në përshumë festivale, tash a ki me bo, a jetu punua një kong, a jetu shkrujt një kong? Tekste vazhdoj me shkrujt ende, edhe mendoj që prap do bëj një këng. Po, a ki nëjë tekst sa kështu tu e shkrujt? A ki nëjë tekst kërti? E, tash këtë qika nuk po pra tekst, një avë gjithë tekste në to. Nuk banë, mune me folë për shto tekste që a i ka publikurina, këto që si ka publikurin më si a trego kërkujna. Se mundën në t'i bjellë ideja, da një të që jënë kështu asë këngëtar, asë prezentuz, hem, hem, jënë edhe këngëtar edhe prezentuz, që kanë qef me knuka pak. Jo, për në sen... A ki shumë nëjë tekst një menur? Po, kom shumë të menur. Po një menur? Po, valo, se dhe zeshtë. E manë menur nëjë tekst? Ajtë masë emisionit, masë emisionit. Po, rinë... Rina. Me shkollë që shpoja banë? Mirë. A është të shku mirë? Po. Notat mirë? Po. Luandën e preferume, muzikën? Edukatën qytetare. Edukatën qytetare, cila tim të ka pëlqyme asë shumë të i Luandën edukatën qytetare që të kalonë për shtypje? Kur kemi full për të drejtat e fëmijëve dhe të njeriot. A ka pas diçka në atë Luandë që ti nuk e ke ditë? E ke mësua të? Kam mësua dhe gjëra treja, edhe kam ditë nga pak. I ke plëtsu tani në shkollë mirë shumë. Rina, të shtin me kënu në klasë, në shkollë gjithë, gjithë në këto programet e... Kështë... Mëngjesit. Jo, kështë... Në urin anë në stabilitim e kjo. Edhe për rastin e festës 17 shkurtit, për herë të parë e kam këndu kënga në urin me Kosovë në ambjentet e shkollës. Sa bukur. Me bu nëjë kongë me nëjë këngëtare kështë që është mamati në skenë, në kënë kështë e bu kongë? Ose këngëtarë? Përveç të Thurata Durrës. Se nga të regoj që i pëlqenë. Me Albina Kelmenden. Aaa... Një shumë. Ka marrë pjesë në Eurovision, familjen. Edhe po besoj që është letë e realizushme se Albina është përndryshe përveç që një artiste shumë e mirë është edhe një person shumë i dashur, sidomos për fëmijë, nuk dyshoj atë, nuk i dihet jetës rinë. Nesër mas, nesër veç kërë e shërina, futurin nga Albina Kelmendi. Ba, mos e Dhurata Dora. Tregove që të pëlqen Dhurata Dora, apo? Po. A ki qef me bu kongë si kur ajo? Kur të rritesh, apo jo? Po, sepse ajo këngë që i bën, nuk i bën me fjallë banale. Andaj edhe kjo më shtyn që të kem pëlqen më shumë për ta. A, bë shef mija që ka registron. Bravo, rinë shumë mirë që ndojte me neve. Pa e konë ndë një koncert Dhurata Dorës ndë një këngëtari? Jo. Jo, a? Jo, ende. Ende, alo e vogël edhe pak, ndështëta nëjë koncert pak ma gjonë kërë e banë në publik. Mirë shumë, rinë, për fond, e nërë. Kënë kime përshëndet, kënë kime falenderu për fondë. Përveç mësusës, a mësusën se bëhatin e përshëndet, edhe nga studi për i dërgojnë putje, të mësuse për një me, jëmë për mu vlerësu, si dhe mësë kërë vrinjtë një fëmi që është një talent edhe i shtyni, motivojnë me bo që ato që e dojnë, është një plus i madhë. Një me, para se me përfunduhe intervjistën, a në kështë shkru një tekst për mua dhe Kaltrinën, na me kënu, na dhëtë me kënu, adhe? Tim tekst shkrusja, me këndu Kaltrina dhe e Nure. Po na kina kështu probleme gjithë me zveti, adhe në gjithë në emision. Më thonë, jena ashtu si kur Tom e Gjeri. Në regull. Adhe në qashtojnë, Ana. Okej? Ana e përshtot në i tekst, diqka dhe në dërgoj. Po, në dërgoj. Adhe në e këndurë, nësaj. Rina, kënë kemi falenderu për fund? E falenderoj shumë familjen time që ka qenë për krasë ndaj me e gjithmonë. I falenderoj dhe të afërmit e mi dhe të gjitha ta që u munduan të abëjnë më të mirën për mua dhe që më përkrahën pa mas në këtë rrugëtim që unë kam gjithur. E falenderoj pashtu dhe njëherë mësuesën time dhe nuk di si të falenderoj. Të më thënë e du shumë. E falenderoj kujdestaren dhe gjitha ta që më kanë dejtë pranë gjatë këti rrugëtimi. Bravo, Rina, të rrë shumë sukses. Edhe shpesoj që kemi me taku prapë në emision, edhe kur ti të shpak ma modhe, me plët projekte tjera, edhe kështu me nazborë fëtyllën. Okej? Po. Falim dirit shumë. Falim dirit shumë që ishë nësot me neve. Falim dirit shumë për të isa. Ndërkohë, tani mi së dashur linjen, po e kalojmë në studio tjetër, te Jeta.